Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 56. Në fund, mos e prish, nga Davidi, kur iku prej fytyrës së Saulit në shpell. Përdëllem, o Perëndi, përdëllem, se te ti shpresoj shpirti im, dhe në hijen e krahëve të tu, do të shpresoj gjersa të kaloj pa udhësia. Do t'i thëres Perëndisë lartë, Perëndisë që më bëri të mira. Dërgoi prej qiellit edhe më shpëtoi, i çnderoi ata që më shkelin me këmbë. Perëndia dërgoi përdëllimin e tij dhe të vërtetën e tij, edhe e çliroi shpirtin tim prej luanëve, fjeta i turbulluar. Bijt e njerëzve kanë dhëmbët e tyre shtiza e shigjeta, edhe gjuhën e tyre thikë të mprecht. Lartësohu për mbi qiejt, o Perëndi, lavdia jote është mbi gjithë dheun. Bën gati kurthe për këmbët e mia, edhe krusën shpirtin tim, gërmuan grop për para meje dhe ranë në të. Zemra ime është e gatshme, do të këndoj dhe do të psal në lavdin time. Zgjohu, lavdia ime, zgjohu, psaltir dhe kitar, do të zgjohem herët në mëngjes. Do të të lavdëroj në mes të popujve, o Zot, do të të këndoj në mes të kombeve. Se përdëllimi yt u madhërua gjerë në qiej, edhe vërteta jote gjerë në re. Lartësohu, o Perëndi, për mbi qiejt, dhe lavdia jote qoftë mbi të gjithë dheun. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 56.